Our Prime Minister, Prime Minister Rama, has said it during the election campaign that he is accepting... Kryeministri Rama ka deklaruar se pret një dhuratë nga SHBA më 4 korrik, për ditëlindjen e tij. A keni ndonjë ide se çfarë mund të jetë? Independence Day. Do you have an idea what can be this gift? I don't know. We'll get together with our colleagues when we return and we'll see if we can come up with something. Nuk e di. Do ta diskutojmë me kolegët tan kur të kthehemi dhe do të mundohemi të sjellim diçka të mirë. Sigurisht duke respektuar rregullat tuaja të etikës, por lajmi I mirë është se mbështetja për Shqipërinë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës është një çështje patriotike, nuk është një çështje demokratëve apo republikanëve. Të dyja partitë janë mbështetëse të mëdha të Shqipërisë. Ne do të kthehemi dhe do të diskutojmë me kolegët republikanë se çfarë dhuratë dypartiake mund të japim.